Përshëndetje shikues të nderuar, edhe me këtë emision të realizuar në Strug më saktë këtu erdhëm për të takuar me mjek, nefrolog, urolog e specialist internist për të mësuar dhe për të kuptuar se si ky spital i nefrologjisë në Strug ka funksionuar sidomos gjatë vitit të kaluar kur kishim numër të madh të prekurve me COVID-19, por gjithsesi edhe tani dhe sa është i gatshëm, do me thënë, spitali të trajtoj pacientët me smundje nefrologjike e urologjike, por për detajet, ne do duhet fusemi mbrenda, të shofim se cilin mjek kujdestar do e takojmë dhe me cilin do zhvidojmë intervista, pra qëndroni me emisionin Provita për të dëgjuar ca informacione rreth smundjeve më të shpeshta në fushën e nefrologjisë dhe urologjisë. Qëndroni me ne. Ja, pra shikues të nderuar, si që u paralajmërua më herët, në këtë emision do të flasim me doktor Osman Murtezajn, specialist internist në këtë spital të nefrologjisë, me cilin do të diskutojmë shumë më gjerësisht ose rreth detajeve sa i përket problemeve më të shpeshta të veshkeve, sidomos trajtimi tyre gjatë kësaj kohe të pandemisë, e cila ndoshta pak është zbutur, por megjithatë ende është problem, ende duhet jemi vigjilent dhe nga ana tjetër ju e dini se doktor, po edhe shikuesit, se personat që janë në dializ pakës më probleme kanë të trajtojnë nëse janë të prekur me virus, po ja që ju keni qenë këto gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë pandemis, bashkë me kolegët e ju, a i kuptohet për t'i trajtuar dhe pos, për të mos janë ashkaluar këta pacientë. Fillimisht doktor, faleminderit datë kohë për ekipin e Provitës dhe ja, të shohim se çfar krejtë do thoni ju, si funksionoi ky spital gjatë pandemis. Faleminderit për vizitën dhe ju jam një njohës që vini për e të parë që ta incizoni dhe të keni pami filmike nga ky spital. Gjatë është e kuptueshme se të si në gjithë spitalet e Maqedonisë, ky periudhë ka qenë periudhë mjaft e vështirë. Ne kemi punu me kapacitet të plotë gjatë gjithë kohës, nuk kemi ndalë asë një ditë për pune. Normalisht që në këtë spital, gjatë kësaj periude janë trajtu dhe kemi pas një pjesë që ka qenë COVID qendër për pacient që bëjnë hemodializë, po njëkohësisht janë infektuar me virusin SARS-CoV-2 dhe janë trajtuar në këtë qendër derisa janë shëruar plotësisht. Normalisht që gjatë kësaj periude kemi pas edhe humbje jetë. Mirë po, humbja jetëve nuk ka qenë në mënyrë kështu që themi ka qenë shumë e madhe. Gjithsej, gjatë këti u bën gati një vit një vit i çka gjysëm edhe pak po në spitalin tonë që kanë vdek drejt për drejt nga kjo sëmundje ka qenë 6-7 pacientë që na kanë vdekur domethënë prej direkt prej COVID-it. Kryesisht pjesa tjetër ka kaluar mirë, disa kanë kaluar edhe më rand, mirë po ja kemi dalë një farë forme që ta menaxhojmë si duhet. Unë jam i kënaqur me punën që kemi bërë. Me qenë se është spital i specializuar, do me thënë, për këto smundje, si ju do e kishit përshkruar këtë spital, nga se ne ju takua me drejtorin, për normal kemi përparësi këto gjuhën Shqipes, nga se shikuesi tanë në përgjithësi janë, do me thënë, shqiptar dhe ndjekin emisionin në gjuhën Shqipe. Nga ky këndvështrim, doktor, sa i përket spitalit, çfarë reparte krejt funksionojnë, çfarë do kishit thënë këndrejtim që pastaj ndalemi edhe në diagnostikimin, rëndësinë e diagnostikimit të hershëm, mënyra e diagnostikimit të këtyre problemeve, gjithsesi më pas edhe për trajtimin. Shqiptari, spitali jonë është spitali specializuar kryesi për smundjet e veshkëve. Këtu bëhet triazha. Në këtë objekt moment ku jemi duke janë ambulantat, pacientët për e të parë drejtohen këtu. Të gjithë që kanë probleme me veshkë, qoftë forma e ndryshme, dhe bëhet triazha e pacientëve. Pastaj pacientët që kanë vërtet probleme me veshkët, ne ato i evidentojmë dhe i thirrim konsulta mujore, konsulta tre mujore, varësisht prej gjendjes që e ka, dhe gjithmonë i ndjekim derisa pacienti të vjenë në hemodializë. Në mëndërin stadiumin e fundit të smundjes veshkve, neve i ndjekim edhe pastaj, kur ata fillojnë me hemodializ, vazhdojnë trajtimin në mënyrë kronik për së ditë e për së ditë e me. Thonë, komplet prej fillimin të rinë fund me kemi bëhet këtu. Raste ekstreme specifike, kemi bashkëpunim shumë të ngushtë me klinikën për nefrologji, më thonë për smundje që duhet biopsi e veshkve, tu kemi nuk bëhet e procedur, biopsi e veshkës, edhe pacientet që
janë transplantu, ato trajtohen në klinikën për nefrologji, ne herë pasë... Normal, ju me gjitha qeni spitali sekundar, po jo? Po, sekundar, nuk kemi terciar, kemi një bashkëpunim shumë ngushtë me klinikën për nefrologji. Po kryesisht, në 90% të punëve, po e këtu, 10% që ne nuk kemi mundësi për ta bërë, ato kemi bashkëpunim me ato dhe problemet ashtu i zjedhë. Dërhyrjet kirurgjike i bëni? Dërhyrje kirurgjike bëjnë pjesën urologjisë, në nëmë pjesën urologjisë, ato bëjnë dërhyrje, në përthëmë bëjnë dërhyrje, do të bisedoni edhe me urologët, do të regojnë qka bëjnë edhe si i trajtojnë. Po ne kemi bashkëpunim edhe me ato, për arsye se këtu një pjesë urologëve, përveç që janë urologë, ata e luajnë rolin edhe të kirurgut vaskular, për arsye se kemi këtu kene bëjnë edhe të fistulat arteriovenoze që janë jetë për pacientin dializ dhe kemi bile-bile mund të krenojë ma të pjesë që vejnë nëse në sitonë në urologët, të tregojë edhe kolegët që kanë shumë sukses në drejtim dhe bile-bile mund të them janë ndashtë më të mirë edhe prej klinikës për këtë punë në këtë një fistullave dhe arteriovenoze. Ajo është një lidhje arterias me venë që pacienti mos mban katetra, mos mban... Mund të jetë i lirë, si pacient që të tjerë, që të vjetë dializ për mes asaj fistullet të pastrojët gjakën për këtë. Para se të vazhdojmë ose të nasharoni se si mund të diagnostikojmë smundjet dhe problemet e veshkeve me ca analiza ndoshta shumë të lehta dhe nëse i bëjmë me ko do kemi dhe me thënë në veshke të cilat do t'i trajtojmë shumë më herët, por zakonisht praktikë është nëse nuk gavoj e qytetarëve të janë ashkalojmë kontrolat rutinore, parandaluese, derisa të më zbëhet pakës më vonë. Në këtë kontekst, doktor, cilat do të kishin qenë ato sinjalet e para shikuar nga këndvështrimi i uaj si mjek që i trajtoni këta pacient për të mësuar se ndoshta eventualisht duhet të vizitohet nefrologu? Problemi në smundjeve të veshkëve që ndronë aty se ato nuk japin sinjale që alarmuese që pacientit vjen dhe të konsultohet të mjeku. Smundjet e veshkëve janë gjithmonë të heshtura, përveç disa rasteve kur kemi pacient që kanë gurë në veshkë. Ato raste krijojnë dhimbje të mëdhaja dhe pacienti detyrimisht detyrohet të mjeku. Mirë po, smundjet tjera që i dëmtojnë veshkët janë smundjet të heshtura. Nuk janë alarmuese që pacienti me njerë të vje. Mirë po, kontrolat rutinore që i bënë mjeku i përzitëshëm, një pasqyre gjakut dhe një urinë e thjesht, mund të tregojnë, mund të jetë sinjal alarmues për të ardhur te nefrologu. Për shembull, nëse paraqitet proteine në urinë, domethënë duhet pacienti të konsultohet nefrologu. Nëse paraqitet glikoza në urinë, duhet paraqitet te nefrologu se diçka nuk është në rregull, domethënë veshkët e lishojnë glikozën, e lishojnë proteina që në kushte normale nuk duhet, domethënë veshkat duhet i mban proteina, duhet të mban sheqerin, duhet i mban kryprat, mineralet, e të eliminon atë sa duhet jo mbi atë, dhe këtu janë, në nënë gjë e parë duhet të shifet urina. Nëse kjo urina kende një vërejtje, e pastaj normalisht pacienti që ka smundje të avancuar të veshkës, atë ka simptomet tjera, ka hajnqje, sysh, ka hajnqje të këmbëve, ka vjellje, ka vështesin frymarje. Edhe në frymarje prej veshkeve? Po shiqoni, veshkët janë organ shumë i komplikume. Organ që kryenë shumë funksione, duke të kështu i vogël, mirë po ka funksione jashtëzakonisht të mëdhaja. Jashtëzakonisht të mëdhaja. Vështirësi të frymarje kryonë si pasojë asaj që veshkët eliminojnë produkte toksike në organizëm. Mirë po kur janë të smura, ato nuk mund të eliminojnë komplet. E ta shka pojët? Këto toksinat që duhet të eliminojnë përmes veshkëve, mirë po nuk mund veshkët e smura të eliminojnë ato, veprojnë në përgjithë sisteme të organizmit, sistemin e frymarjes, sistemin gastrointestinal, sistemin nervor qëndror, në zemër, gjithë ku ndikojnë. Pastaj vëllimi i shtuar i gjakut, që veshkët duhet të eliminojnë ujin, nëse janë të smura nuk mund të eliminojnë komplet, ai mbetet në sistemin vaskular, që dhe të thotë e rrit presionin vaskular, rrit shtypin e gjakut, dhe si pasoj kur kalohet ajo barjera që e mundën atë presionin, si ta them, koloid osmotik, a i hidrostatiku, atëherë fillon që lëvizja
e lëmbët të bëhet nga sistemi intravaskular në sistemin ekstravaskular, që ato mbushen mushkrit me ujë. E aty si të marrin frymë? Së marrin frymë, normal që vështirësohet frymëmarrja. Edhe kështu që si pasojë dëmtimit të veshkëve, gradualisht nëse nuk merren masa preventive paraprake që pacienti trajtohet, fillohet trajtohet me nefrologu, kemi probleme kardiovaskulare, probleme respiratore, probleme neurologjike dhe lloj-lloj probleme të tjera, mund gjithë organizmi. Në rregull, atë po, na sqaruat mënyrën e parë e cila na bën me dije përmes mjekut tam se është pasqyra e gjakut, por çka pastaj, për shembull, cila është procedura për të ardhur deri në spital? Nëse pacienti gjatë check-up-it te mjeku am, ka dhërrit mjeku am që ka proteinë në urinë. Atëherë duhet vërtetohet, vjen te nefrologu dhe shifet çka është etiologjia kësaj proteinë urie, se kemi shumë sëmundje. Të cilat i dëmtojnë veshkët dhe veshkët fillojnë që t'i humbin proteinat. Atëherë duhet shifet, duhet bëhet mbledhjet urinare 24 orë, po shifet sasia e proteinave që humbet, po cila është sëmundja bazë që e ka sjellë deri aty. Nëse është në një glomerulopati, përmes biopsisë duhet vërtetohet që ka trajtim specifik, domethënë me barna specifik që ajo të zvoglohet, të minimizohet, të shtyhet, të prolongohet sa më gjatë jetë e mundur që pacienti mos hyjë në dializë. Dhe kjo është krejt qëllimi i preventivës në nefrologji. Pacientin në mënyrë ambulantore të ndiqet gradualisht që sa më gjatë të shtyhet periudha e funksionimit të veshkës që pacienti të jetë një më kualitative deri kur të vjen në stadiumi se ka sëmundje në nefrologji të cilat detyrimisht me kalimin e viteve të çojnë në insuficiencë, stadin e fundit, stadiumin e 5 të insuficiencës kronike të veshkëve që pastaj mjekimi është me hemodializë dhe pacienti duhet gjithë jetës derisa të bëhet transplanti ose që të vazhdo me dializa, edhe pse pacienti jeton, për kualiteti jetës nuk është një loj që pacienti pa dializë, gjithmonë të i lidur për aparatin, gjithdo 2 ditë, gjithdo 3 ditë në dializë, më thamë, jetë të tyrimisht i lidur për... Teksuat 5 faza, po. E 5 të qenë ka më e rëndë, se është hemodializë, por ja, nga përvoja juaj, moti ko jeni këtu, në cilën fazë zakonisht vinë pacientët? Po që qo, pacientet në ambulantën tonë zakonisht vinë kur kanë veç simptoma. Kanë simptoma. Në shumë të raste, ka raste kur kemi diagnostiku edhe shumë herët. Pacienti parë, në atë fazën e parë, dytë, ka vetë një proteinë urit letë, pa dëmtim të tubuleve, pa dëmtim të glomeruleve shumë, të dëmëthonë që vlerat reale që të regojnë funksioneve urea dhe kreatinin janë nivele normale. Janë raste më pak, mirë për zakonisht në vinë në stadiume pak më në më të avansuar, në stadiumin e 3, stadiumin e 4, ka pacient që vjen kur veç më veç këtë kanë dalë komplet prej funksionit dhe duhet pati të fillon me dializti, duhet ja komunikojsh që mjekimi i vetëm është kjo, është i dhimshëm, për duhet që është mënyrë, metodë për ta bindë, për ta trajtu se prej asajnë varet jeta. Pak më herët përmendet smundjen basë, se pas kemi dhe me thënë edhe ndonjë smundje tjetër e cila dëmton veshket. Moti kos kemi folur për smundje tjera përveç për pandeminë. Prandaj, ja, vishfridzoj rastin dhe me thënë pakës më detajisht që pyesim për smundje tjera. Ose po, smundjen bas që... Që vjen pas të dëmton veshket. Për shembull, në kohën e fundit, të vitet të 10 vjeçarën e fundit, 15 vjeçarën e fundit, shkaku kryesor për dëmtimin e veshkeve është diabeti. Diabeti është baza e cila me kalimin e kohës, nëse nuk miren masa që diabetit mbahet në kontrol, të mjekohet si duhet, ai dëmton veshkët, do të krijon nefropati diabetike, përveç sistemeve tjera, retinopati diabetike, neuropati diabetike, këta dion çka, dhe janë drejta, është edhe dëmtimi i veshkëve. Doktor, nëse nuk gavoj, ka edhe shumë persona cilët nuk kanë probleme me diabet, por kanë probleme me veshke? Normalisht, nuk është kjo është një shkak, ka edhe shkaqe tjera, për që mund janë sëmundjet autoimune, glomerulopatit, aty janë zakonisht autoimune. Pastaj janë infekcionet e organeve urogenitale, zakonisht cistitet, pjellën e fritet, të pamjekume, ku infekcioni prej rrugëve të poshtme urinare, agravon lartë, edhe dëmton veshkën. Ata quhen pjellën e frite, glomerulopatit, tubulopatit, lloj sëmundjesh, ka sëmundje të gjenetike që janë, për shembull veshkët policistike, që shumë pacientë nuk i dinë që kanë veç policistike, a e sëmundje trashëguse, autozomë dominante,
ka familjet tana për shembull që i kanë këtë komplet trashëgimtarët me kështu veshë në fund përfundojnë dializë. Nga këtu del, do me thënë, doktor, edhe një sqarim për ata që eventualisht kanë, do me thënë, në familje personat prekur, ose me këto policista në veshke, nëse nuk gaboj ashtu thatë, qëfar duhet bëjnë ata, se anamneza qenë ka dhe jo rasisht thonë se është shumë e rëndësi. Ata, a duhet në mënyrë preventive të vinë dhe ti kontrollojnë veshka, ose ti bëjnë analiza? Pacientët cilët në familjet e tyre, kam pacient që është në dializë dhe para prakisht është diagnostiku që ai pacient ka ardhë në dializë si pasojë e veshkëve policistike. Të gjithë antarët e familjes është mirë që të vinë dhe të bëjnë një kontroll, një ekografi të thjeshtë, pa bërë analiza laboratorike. Do të thonë aty vërtetohet, ata duhet ndiqet laboratori, duhet ndiqet si shkon puna, hipertenzioni, që ata duhet mjekohet. Se gjithë ato, 90% aty në pacientëve, herë të avon përfundojnë në dializë. Edhe, si të them, kjo është mirë për të tregu që të kenë kujdes, në pasarës dikush ka qeftë, të këtë lënë e pasarës dikush nëse ka ashtu, zdo edhe të ty në lidhje martesore për asyje të këtë nëse endeve, këtë da? Mirë po, në shumicën e rasteve, si temi 80% raste, pacientët cilët përfundojnë në dializ, përfundojnë në moshën 60, 65, 50, 55. Por moshë 3.000, doktor. E ashtu, kryesisht ne kemi një numër të konsiderueshëm, familjeve në strug, që i njofim që komplet, për shumë, ka qenë baba, ka qenë biri, ka qenë dashnipi, këta dihun që ka që janë në kështu probleme. Përmendët strugën, ne edhe jemi në strugë dhe në spitalin e nefrologjisë këto në strugë. Ju i trajtoni pacientën vetëm të kësaj ane, apo si? Jo, në spitalin tonë vim pacientë nga gjithë Maqedonia. Gjithë Maqedonia. Po kryesisht në pjesën dërmuese, regioni më i madh, më thonë, është për prej Dibre, prej Resni, prej Okri, prej Manastiri, prej Lepi, më këta agravojnë këtu edhe ambulantorë që i ndjekim. Pacientët të hospitalizum, kemi pacientë edhe prej Shkupi, kemi edhe prej Gjevgjelije, po kryesisht atë janë pacientë të cilët kanë edhe komorbiditetet tjera, smundit tjera, përveç që bëjnë hemodializë, kanë nevoj edhe për shtrim spital, dhe kjo spital është i tilë që mundëson që pacienti edhe të bëjë dializë, për të mjekohet prej probleme tjera, problemeve të zemrës, ke pacient që janë me smundje malinje, janë të palëvizshëm, me fraktura, që duhet edhe dializë të bëjmë, për kanë edhe të probleme tjera, se këtu funksionon dhe shërbimi fizioterapisë, ne kemi fizioterapeut që ushtrojnë pacientët, mundohen që t'ingrejnë, t'lëvizin, të kësa në tyri janë zakonisht. Në regull, kur jemi tek diagnostikimi, që të spital duhet jeti pajisur me aparaturën e nevojshme, ne bëm një rreth këtu, bashkë me ju, kaluam ca normale, sa më pak u munduam që të rrim dhe të qëndrojmë për shkaq e siguria, po jo se me gjithat ende është, domethënë, pandemia prezente, por atë sa pam ne, ju thatë se duket nëse nuk gaboj, keni pothuaj se gjitha aparatet e nevojshme. Dhe në këtë kontekst, do me thënë, cili aparat për çfarë shërben, si detektojnë këto smundje përveç këtyre analizave paraprake për cilat folet shkurtimisht? Laboratori biokimik dhe imunologjik është mjafti i zhvillu më këtu të neve, pasta i kemi kabinetin për ekografi, që është nëndimon shumë mjaft për diagnostiku, kemi kabinetin për rentgen. E tash kemi dhe një aparat 3 për rengen që është i digitalizum, që është ndims. Pas të kemi kabinetin për mikrobiologi, që është shumë e rëndësi për të zbulu lojnë e bakteris për infekcionet e këta dihun qka që cilët dëmëtojnë veshkët. Edhe kemi pas të edhe repartin për hemodializ, këtë i shivni me aparaturat kohës fundit. Aparaturat i kemi mjaft të rjerë, në vitet e fundit është bëjë një komplet renovim e aparaturës për pacient hemodializ. Dhe këto janë pasionet që... Atëherë, mendoj se gjitho emision ka qëllimin e vetë, këj emision për e se gjithash ka qëllim dhe me dhenë që ti informojmë shikuesi se cilat mund tjenë smundjet më të shpeshta në fushën e nefrologjisë, si diagnostikohen, por gjithse si edhe si trajtohen ato. Dhe me dhenë, sa më herët të diagnostikojmë, aq më lehtë edhe trajtohen këta pacient. Kur jemi tek trajtimi, qëfar do kishit thënë, dhe me dhenë ju treguat apo jo se i jeni spital
spitale, i trajtoni pacientët e kështu me radhë, por ju e dini që shumë pacientë ndoshta shpesher duke neglizhuar fillojnë vetë ose thënë më sakt kanë dëgjuar se ky çaj është për këto probleme, mënyra tjera alternative e shumë çka tjetër, po shpesher ndoshta edhe antibiotik marrin pa duke menduar thjesht janë të ftohur. Është problem deri sa të diagnostikojmë problemin me veshket. Unë edhe fillim e thash për arsye se simptomat apo shenjat që të paralajmërojnë që veshket nuk janë rregull para që të janë shumë vonë. Edhe prandaj është pak problematike për ta diagnostikuar dhe për ta verifikuar në stadiumet e para. Mirë po, të gjitha smundjet që thash smundjet bazike të cilat çojnë në ato, duhet mjekohen shumë normal. Për shembull, veshket dëmton hipertensioni i lartë i gjakut. Shtypja e lartë. Shtypja e lartë e gjakut. Prandaj është mirë që tensioni i gjakut mjekohet patjetër, mjekohet mbahet në vlera standarde 120-130, mos e kalon 140. Pastaj diabeti do të mbahet shumë kontroll dhe të ketë shumë kujdes. Për arsye se ai çon me dëmtimin e veshkëve. Pastaj smundjet tjera normal që tash pacientë që janë me veshkë policistike duhet diagnostikohen që të mbahen kontroll, monitorohen gjithkohës. Pacientët që kanë glomerulopati, që kanë infeksione të veshëve, mjekohen mirë për arsye se dëmtohen veshkët. Dhe gjitha këto duhet, si ta them, duhet pacientit që mjeku anti të kujdesshëm që pacientët në kohë të sjellte, zakonisht ai është i pari që ndeshet me të njohë simptomet elementare të veshkëve, të sundjeve të veshkëve, dhe të sjellë të mjeku specialist për trajtimet të djeshëm dhe për mbajtjen kontrolë. Se kemi sundje të veshkës që në prej momentin kur diagnostikohet, ti e din që ai pacient me kalimin e kohës, me kalimin e viteve dhe përkundër mjekimit adekuat të përfundojnë dializë. Mirë po qëllimi çka është? Qëllimi është që të shtyhet ajo koha sa më e gjatë që pacienti ta ketë me kualitet jetën. Se ke pacient që është diagnostikuar me një glomerulopati, glomerulonefrit kronik, që është i tipit autoimun, që ti e din që pas 5-10-15 vjeç do vije, mirë po ti ta shtyp deri atë 15 vjeçarin, apo mos e bëjmë për 5 vjeç. Kemi spaku një jetë pak më cilësore edhe nëse jemi me këto probleme. Detyrimisht në smundje përfundojnë atë stadiumin e fundit, end stage stadium, që stadiumi 5 që duhet të mjekohet me hemodializë. Do të thonë mirë po me mjekime adekuate, domthonjë që adekuate. Ata janë me imunosupresiv, me këta dhjënë me terapia pak më të randa që të mbajt në kontrol, mos kemi proteinuri shumë fuqishme, mos bjere funksioni i veshve atë shpejt që ta ketë, që të pacientit jetë pak ma... Ne kemi pacient me një dy veshke, njërën të smurë, tjetërën të shëndosh. E si e komentoni tani këto, e si kishit të misqaruar këto probleme, për shembull, kam të gjuar besom një që shumë granë më në moshë thonë, njëra veshke më është tha, s'paku ashtu ato e shqarojnë tani, une po ju, jom laike në këtë fush, apo jo. Si e komentoni gjitha këto, si është e mundur të thahet njëra veshke, tjetërat funksionon dhe me një gjithë shka është okej, rego. Natyra ose Zoti ka kriju nga dy organe, kemi dy pulmone, dy mushkëri, kemi dy veshk, kemi dy kam, dy dur, dy sy, gjithë dy veshk, gjithë nga dy. Ata nuk e në kriju rastësisht, më thënë, edhe veshka nëse smuret njëra, është tjetra, mirë po kure, kemi tjetra në shëndosh, ti funksionon si ku me pas të dyja të shëndose, për asyje se, veshka e shëndosh e merë 100% funksionin e veshkës smurë, që dy veshkët funksionojnë 50% që funksionon kjo e bambonën, 50% veshka tjetër. Në rastin që njëra veshka që smurë, kjo 100% kjo hipertrofohet, zmadhohet, dhe për të asho është në eko, veshka e shëndosh është, për shemë 14 cm, 15 cm, veshka tjetër, kam bjetë e vogël është, ajo është, mirë po, ju shumë mirë e parashtu të pyqen, në rastin kur njëra veshka është e smurë, ato janë rastin kur kemi ku të thash pak është infekcionit të veshë, bjullën e fritit, dhe zakonisht e prishin njërën veshë. Tjetra mbetet e shëndosh, po duhet mjekohet për asyre që mos dëmtohet në këtë tjetra. E rastit tjera ku thuan, ja që tha në popull thuhet që njëra veshë është e vogël, ato lindin ashtu. Ka njerëz që lindin me aplazion të veshë, me hipoplazion. Ka njerëz që lindin me një veshë. Njerëz që lindin me veshë, njërën veshë shumë zvogluar, afunksionale faktikisht, veshkën tjetër e ka shumë normale dhe jeton një lloj si pacienti që ka dy veshkë. E këto janë raste të tjera, për shembull, kur përmenda mos mund të autoimune, ato i kapin të dy veshkët.
pacientët që janë në dializ, kanë të dy veshkët e dëmtuara, pra ta shkojnë dializ. Nëse krahasojmë gjininë në femrore me atë mashkullore, kush më tepër po preket nga këto smundje? Keni ndonjë pasqyr ose ndonjë informacion? Unë personalisht për vete nuk kam ndonjë statistik të kështu të punuar, të ashtu, ka përvoja gati-gati aty, a nuk ka dallim gjinor, për shembull, a është femër, a është mashkull, një lloj. Po, preket, nisë preket. Po, sa i përket moshës? Për smundet ndryshe për shembull. Për moshën vetëm edhe pak, kemi edhe fëmijë ose më të rritur që janë me veshkët e dëmtuara. Unë gjatë përvojës time, unë punoj gati 25 vjet në këtë spital. Kemi trajtu për shembull fëmijë 2-3 fëmijë drejt. Tash mosha kështu, mirë pa ta janë si pasojë e anomalive tjera, jo të veshkëve, që kanë ardhur prishjeve, për shembull refluksi vezikuletral është një smundje urologjike që urologët e trajtojnë. Ajo është kur non-stop urinimi në vend që zbrazet komplet fshikza e urinës, një pjesë e urinës kthehet në rrugët ureteret, edhe ajo nëse bëhet vazhdimisht krijon mundësi për infeksione të mëdha, edhe zakonisht për pjellën e fritit dëmtohen veshkët të dyja, laterale dhe pacientët. Unë të tregova gjatë karrierës sime, domethënë 2-3 fëmijë të moshës 8-9-10 vjeçare. E tash kemi edhe këtu pacient 3 që nuk janë fëmijë, por janë mosh 18-19, 2-3 kemi tash momentalisht. Që llogariten moshë re. Moshë re, po. Shumë re. A pjesa tjetër, 90% është pacient që janë mbi moshën 60 vjeçare. Keni apo jo pacient shtatzëne ose gra shtatzëne me probleme të veshkës, se edhe kjo është një farë problemi në vete, apo? Kemi që i trajtojmë në mënyrë ambulantore, që nëjësjelën për shembull ginekologët, kur ka obstruksione, kur ka gurë, kur ka infekcione, të sajnë atyre të janë ato të grave shtatzana. Nëse ishte pytja, a ka pas gra shtatzana që ka ngejë shtatzanë, basi kanë fillu dializën, ne kemi një rast ashtu, kemi një pacientë që është akoma gjallë dhe që ka lindë një djalë që ndosh, shumë inteligjente ka në Francë. Mirë po, që ka është problemi, ajo ka qenë me veshkë policistike dhe djali tash e ka trashëguar dhe... Mirë pa ishë ndosh, momentalisht monitorohet, ndiqet e këta dihëm qka, kjo është. Po, doktor, atëherë me qenë se deshëm apo jo, po jemi edhe po funksionojmë, po jetojmë dhe po bashkëjetojmë ende me virusin korona, unë sërish do ju kthej tek kjo temë, do me thënë trajtimi pacientëve në hemodializ ose me problemet të këtila të veshkeve gjatë kohës pandemis. Sa e patët ju vështirë, do me thënë si ekip, si mjek, si kolegë, bashkë me kolegët e juaj, të trajtoni dhe të funksiononi në këto kushte, kur zakonisht spitalet për parësi i ipnin, dhe me thënë, personave të prekur me COVID-19, dhe nga ana tjetër, dhe me thënë, ne nëse flasim për personat me problemet të veshkës, janë persona me smundje kronike, smundje serioze, ka nevoj për trajtim më specialistike, kështu me radhë, si ja dollet dhe si është gjendja tani? Ky grupi pacientëve që bëjnë hemodializ është grupi më vulnerabil për të përshasyje se kanë nga imunitet më të ullët. Ata në stop janë me heparin, me barna, me këta dhjumë qka, dhe imuniteti atyre është më ullët. Në fillimet e pandemis, kishtë një filloj kaos për asyje se virusi ishte i pa njohur, mënyra Afrika ishte shumë e madhe, jo me kalimin e kohës edhe me konsult me klinike në infektologjisë, më thëmë kemi pas një bashkëpunim ja zakonisht mirë, duke konsultu me kolegët, duke kryuar të protokollet e mjekimit, pastaj pajisen me oksigjen non-stop që filloj të ashtu se fillim ishte problem, nuk din të bota për këtë punë, pastaj mirë po, ato fillimet e para, infekciona në strupi nuk ishte ati nivele që ishin në shkupe, për dalim, qka kishin vëllë qetsie. Po, pastaj doli që edhe në strupi o përham jam shumë. Me kalimin e kohës... Tëtor, vjetor, tëtor, ashtu disim, asë për fjale. Piku i infekcionit ishte këtë në ndorin e kaluar, ku neve në usmu gati krit personeli, mjek e motra e... edhe spitali funksionante me 4-5 mjek që non stop becim kujestari. Në atë kohë kishim edhe pacient 20-30 në atë pjesën për Covid ku ishte. Mirë po, unë mendoj që e kaluam mjaftë mirë dhe me shumë sukses. Duke i respektu protokollet që vendosë se organizata botërore e shëndetësisë, duke u angazhu pagës edhe udhëheqësia e spitalit, edhe ministria, edhe gjithçka me pajisje, me mjete, me
barna, me oksigjen, me... Dhe... Problem në vete është një person i smur me veshke, sidomos nëse përfundon në dializë, edhe për vetë familjarët. Si po ja dilni këtu me këta pacientë gjatë transportit të tyre, si funksiononi, sa e kanë vështirë dhe familjarët, apo ndodhë që ndështa... Jo, familjarët e kanë vështirë, kuptimin që pacientët që janë në hemodializë, ato është i marin, në hospitali është obliguar që ti transporton në shtëpi, ti merë për shtëpije, tre herë në javë, pacientët që kanë nevojë që trojnë në spitali arrin këtu, për desa të rrimë këmë që mund me këmë të veta që këmë dializë, nuk kanë, më kriti kanë, pacientët nuk paguin asgjë në këtë drejtim. Nuk mas participim, mas asgjë s'paguat, më është kretë falas, gjithë të mjekimi që bëhet është falas. Në regull, unë jam në Strug, po ju pishë si funksionon spitali Strugës, nga se në klinikë ashtu, po i marim prej shtëpis, tre herë në javë si pas nevojës, dhe kështu me ratë, po thjesht tash, që pishë si që në Strug. Po edhe në Strug një lojë, në pacientët, spitali i ka të obligim, shkoni mirë prej shtëpi, si edhe dializë, po dializa prapë transporton në shtëpi. Atëherë, krejt për fund duke dashur ta rëmbullaksojmë emisionin e sotëm që ndoshta nuk është si zakonisht një orë, por me qenë se edhe ne kemi apo orar të caktuar, të kufizuar dhe këtu edhe ju jemi mjek në orar pune, unë do mundohem sa më të për mjek, dirisa që ndroj këtu në Strug të intervistoj, nëse jo nga një orë, s'pako nga 30 minuta apo jo. Doja dhe më thonë të rëmbullaksonim këtë emision me ca këshila, me ca mendimet të juaja, para se gjithash si specialist internist, nëse jo vetëm për veshket edhe për ndonjë problem tjetër, që mendoni se shikuesit e emisionit Provita duhet të dinë se ju këtu jeni dhe ju këtu i detektoni problemet, ju e dini situatën reale, gjenjen reale të qytetarëve, ndoshta shpeshere dhe lëshimet tona si qytetar duke menduar se thjesht të skemi asë që... Po shiqoni, popullata, edukata shëndetësore, sidomos të shqiptarë, mos tem që është e dobë, do më të janë të pa informuar, mirë për ndoshta neve në jemi edhe si popull që nuk i kushtem shumë rëndësi shëndetit. Unë kësha preferu që pa marë për afrysh moshës, do më tonë minimum, sidomos njërë në vjetë, është mirë që të paraqitesh te mjekuam për analiza rutinore, në bastë atyre të vërtetoj mjekuam ku të orientohen pacientin. Nëse është krejtë në regullë, vazhdojnë të të bazë 2 vjeqë bësh analizë, në qka. Po, paraqitja të mjeku njërë në vjetë është të domozdoshme, dhe është mirë që të shkojtë. A moshën, normalisht, mi moshën 20 vjetë, 50 vjetë që janë pacientët, atër edhe ma shpesh është mirë të vizitojnë 2 në vjetë, që të bëjmë mili analizat të rutinë. Në bastë atyre shumë sende mund të shifë dhe që mund të prevenojmë diqka nëse dume. Kjo është diqka temë tjetër. Doktor Kësajrave Kaq, unë ju falemndroj që ndatë ko, edhe për kundër fakti që jeni në orar pune, ju nuk e refuzuat ofertën tonë për një intervista dhe për të munduar të realizojmë dhe thënë emisionin Provita në këtë spital. Faleminderit edhe juve, jeni të mirëseardhur në çdo kohë dhe sa herë që jepet mundësia ta vizitoni Strugën, nëse keni dëshirë, rrudhoni na vizitoni, na shihni çfarë punojmë, çfarë bëjmë, çfarë kemi me paru, kemi mbetë mbrapa, apo kemi esër para. Kjo është faleminderit. Unë presa edhe drejt për drejt në emisionet tona, po jo juve në Shkup. Nëse luftoni, s'ka asnjë problem, me gjithë që do të pranoj dëshirë që të mirën emisionin të ju. Faleminderit edhe njerë. Shikues të nderuar, një nga mjekët të cilët i takuam në orar të punës në Spitalin e Nefrologjisë është edhe doktor Shkëlqim Muaremi, specialist nefrolog, se çfarë krejt ai bën këtu në spital, cilët pacienti trajton, cilat janë problemet më të shpeshta të kësaj fushe dhe sidomos si kanë punuar dhe po veprojnë në kohë pandemie, domethënë juve ju ngelet që të qëndroni dhe do t'i dëgjoni gjitha këto, pra shkojmë bisedën me doktor Muaremi. Doktor Muaremi, faleminderit datë ko, ju nxora nga puna për të mundësuar realizimin e kësaj interviste dhe emisionit Provita. Faleminderit dhe ju për vizitën. Shpresoj që për dhe shikuesi do marrë informacionin e duhur për... Specialist, nefrolog, me mosh i ri, po jaqo, po ja dilni dhe dëgjova se shumë pun po kryni. Cilat janë ato smundje më të shpeshta të cilat do i këshit vequar dhe për cilat mendoni si duhet vlasim bashkë? Pa tjetër, nefrologjia
vitet e fundit, besoj që e merr vendin e saj në degët e internës, duke ditur se veshkët janë organ shumë të rëndësishme. Besoj që hipertensioni është një nga sëmundjet të cilët po ashtu shkaktojnë dhe dëmtimin e veshkëve, edhe pse këtu duke mos harruar dhe pandeminë e diabetit, e cila vitet sa po kalojnë, realisht po merr vendin e parë dhe është shkaktari kryesor i dëmtimit të veshkëve. Kështu që duke pasur parasysh problematikën e pacientëve, do të veçoja këto të dy, do të thonë diabeti si shkaktar kryesor dhe hipertensioni i pakontrolluar, të cilët sjellin dhe dëmtojnë veshkën dhe sjellin në stadium për të mjekuar edhe me dializë. Që do të thosh faza e pestë apo jo, edhe më e vështirë, çfarë të bëjmë krejt ne, edhe pse u konsultua me doktor Murtezajn, do të thënë kolegun e juaj, na i dha ca informacione, po normal tani unë duhet të dëgjoj edhe kënd vështrimin e juaj në aspekt të problemeve më të shpeshta ose ca këshilla për cilat mendoni se duhet të dinë gjithë shikuesit, jo vetëm të Strugës, por edhe të shikuesit e tjerë të programit tonë. Patjetër. Besoj që të gjithë pacientët duhet të ndiqen pikë së pari nga mjeku i shtëpisë dhe në momentin që ata verifikojnë që indikatorët e veshkës, përfshirë këtu urea dhe kreatinini, do të thënë në momentin e parë që ata vërejnë që këto vlera janë të rritura, duhet që pa tjetër pacientin të rekomandojnë të mjeku specialist, në rastin konkret nefrolog, dhe ne pastaj fillojmë me ekzaminime të ndryshme, duke matur tensionin, duke bërë echo për të parë në qovë se dëmtimi i veshkëve ekziston, në qovë se ai dëmtim është akut, cilët janë vlera, bëjmë kalkulime për të parë se cili stadium është i dëmtimit, duke ditur se jo gjithmonë dëmtimi i veshkëve mund të japë simptomatologji. Dhe kjo është një ndër shqetësimet kryesorë që ne edhe hasim me pacientët. Pasi që pacientët gjatë kontrollit ose gjatë konsultës tek ne, ata ndjehen shumë mirë, nuk kanë simptomatologji, mirë, po pastaj shohim që rezultatet ose ehoja e veshkëve është një stadium i veçme më të avancuar. Pjesa tjetër po ashtu dhe përdorimi, do të veçoja edhe përdorimi i medikamenteve të ndryshme, të cilët abuzimi i tyre, qoftë antibiotikëve, po qoftë edhe i, duke përfshirë këtu MSL, antisteroidët inflamatorë, të cilët në qovë se përdoren më shumë se ç'duhet ose abuzohet me ato, realisht mund të dëmtojnë veshkën. Para disa viteve, motoja e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, po edhe Shoqatës Evropiane të Nefrologjisë, ishte që cili është numri juaj, në kuptimin cili është numri juaj i tensionit, Të tensionit të gjakut. Dikur ishte 120/80, tani disi Organizata Botërore e Shëndetësisë ka kaluar në 130, apo? 130/80, po. Po bëhen studime të ndryshme dhe në bazë të tyre pastaj sillen dhe ndryshohen. Dhe ideja është që gjithmonë në fillim mos shkohet me prandaj ndoshta bën edhe këto ndryshime që jo gjithmonë çësia e parë duhet të jetë me terapi, gjithmonë çësia e parë është modifikimi i stilit të jetës, përfshirë këtu aktivitet më shumë fizik, dieta, e cila është shumë e rëndësishme, domethënë mënyra e shëndetshme të ushqyerit, dhe pastaj nëse këto nuk kanë rezultat, atëherë duhet patjetër që të intervenohet me terapi. E kam patjetër që pyes rreth mendimit të juaj sa i përket fazës së pestat, është më e vështira, po edhe kolegët e juaj paraprakisht na thanë, por ne kemi edhe transplantim të organeve, gjë që për të veshket e bëjmë edhe këtu në vendin tonë dhe nuk është ndonjë ndërhyrje e cila nuk po aplikohet, por ku jemi ne në këtë
Edhe pse ne kemi klinikat apo jo terciale të cilat zakonisht të merren me këto, por megjithatë jeni nefrolog specialist dhe do doja ta dëgjoj mendimin e juaj. Ne si spitali nefrologjisë këtu, un ka pak kohë që jam kthyer, po kolegët gjithkohës bëjmë pjesë të pjesë e ekipit për përgatitjen e pacientëve, pasi edhe procesi transplantimit në vete përmban disa faza. Do më thënë të gjithë pacientët, qoftë ata të cilët janë kandidat për të dhuruar veshkën, ose të gjithë ata pacientët cilët do pranojnë veshkën, do më thënë kalonë në një proces të selektimit dhe pa tjetër duhet bëjnë disa analiza. Dhe ne si spital, gjatë asaj kohë që ka pasur realisht transplant, tu janë bërë përgatitje të pacientëve. Fatkeqësisht, procesi i transplantimit është duke shkuar mirë, sigurisht që duhet të shkojë shumë më mirë, mirë po besoj që kjo është një proces i cili pastaj varet edhe nga shumë faktor të tjerë. Për momentin në Maqedoni kryen transplantime nga donor të gjallë. Do ishte shumë mirë dhe është bërë para shumë viteve edhe një fushat për transplantimin kadaverik dhe të gjithë ne, këtu duhet bëj një apel për të gjithë, që të gjithë ne realisht duhet që të japim një leje ose duhet që të gjithë ne sensibilizojmë populatën që pa marë parasysh që farë ndodhë, do duhet që të dhurojmë organet tona. Duke dhuruar organet tona, ne shpëtojmë jetë. Doktor, ishte kënaqësi që dëgjojmë, vjen keq që nuk mundëm të zgjasim më tepër, por me të vërtetë ju presi juve ashtu dhe kolegët tjerë të Strugës në emisionin Pro Vita. Faleminderit, faleminderit dhe ju që ndatë kohë dhe për ne ishte kënaqësi dhe ju presim të vini prapë. Jemi në spitalin e nefrologjisë këtu në Strugë, ku takua me doktor Gojard Polisi, specialist urolog dhe ne normal do e shfrytëzojmë rastin, të mësojmë ca informacione, të na përkujtoj se çfarë krejtë ka të bëj urologjia si fushë mjekësisë, cilat janë problemet më të shpeshta që trajtohen në këtë spital, e kështu me radhë, por gjithsesi edhe për atë se si është dhe sa është me rëndësi të diagnostikohen smundjet urologjike sa më herët, për të parandaluar kështu komplikimet më serioze, pra qëndroni me emisionin e sotëm, si stash të realizuar në Strugë, për të mësuar dhe për të njoftuar me doktor Gojard Polisin, urolog. Këndrimet e mija, doktor, faleminderit që ndatë ko, na mundësuat dhe po na mundësoni të zhvillojmë këtë intervist, edhe pse jeni në orar të punës. Mirë se erdhët në spitalin tonë, përshëndetje. Doktor, jeni specialist urolog, si funksiononi në këtë spital, sidomos tash këtë vit e ca muaj, kur keshim të bëjmë me pandemin, cila akoma nuk është shuar, ose ende është aktive, por ndo jo në aqë nivel të rarë si që ka qenë dikur, shfar do këshet të një? Po, me përjashtim të vitit fundit, si qëtë edhe ju përshka këtë pandemis, kemi pasur edhe ne vështirësit tona në funksionim, për ndryshe spitali jonë funksionon mirë, është mirë i pajisur me aparate, kemi krym edhe operacionet, edhe mënyrën konservative të mjekuarit pacientëve tonë. Kur themi urolog, ju do me thënë i bia jo se jene dhe kirurg, apo jo? Po, pa tjetër. Një, si që thash, krym edhe operacione këtu, kemi dy sala operative në spitalin tonë, dhe i kryim ato intervenimet këtu. Regull. Doktor, si specialist urolog, cilat smundje më të shpeshta do i kishit vequar të cilat po i trajtoni, e më pas edhe normal pak më gjersisht rreth asaj se si ti detektojmë simptomat, shenjat, pastaj çfarë të bëjmë nëse eventualisht kemi probleme të këtij? Po duke filluar nga smundjet më të shpeshta, që janë infekcionet e traktit urinar, sidomos ato të gratë. Simptomat më të shpeshta janë urinimi i shpejt me dhimbje, me urinimet të shpeshta, urinimet natës. Gjithashtu një numër i madh i pacientëve vinë me gurë në traktin urinar, gurë në traktin në veshka, në traktin e poshtëm urinar, të cilët i trajtojmë këtu
të burrat e moshës për shkak të disi zhdijet shqecimet vinë me zmadhimin e prostatës, shpeshtohen edhe aty simptomet, problemet e traktit urinar, me urinime të shpeshta, urinime të natës. Përmendët infekcionet, a do thot kjo se zakonisht shkaku kryesor për paraqitjen e këtyre problemeve në fushën e urologjisë, ose thënë më sakt problemeve urologjike, janë më infekcionet, ose thënë më sakt dhe më shkurt, çfar i shkakton këto probleme? Tani për infekcionet mund t'jenë arsyet nga më të ndryshmet, tek femrat siç dihet për shkak të anatomisë, ajo është shkaku kryesor që janë edhe infekcionet më të shpeshta tek femrat, sidomos gjatë kur fillon edhe jeta reproduktive e femrave, ndërsa te meshkujt përqindja e infekcioneve zmadhohet dukshëm me avancimin e moshës dhe me rritjen e prostatës, dhe për shkak të çrregullimeve të mbetjes së urinës zhvillohen kushtet për krijimin e atyre infekcioneve dhe rritjen e bakterieve në traktin urinar. Këtë desha ndërhy kemi të bëjmë më tepër me infekcione bakteriale apo virale ose virusale. Në rastin tonë, domethënë pothuajse mbi 90% janë rastet bakteriale tek infekcionet urinare. Domethënë dominojnë infekcionet bakteriale. Edhe shkojmë domethënë te diagnostikimi, mënyra, pastaj te trajtimi në mënyrë më të lehtë. Zakonisht infekcionet bakteriale trajtohen me konsumim të antibiotikëve, për cilët nuk do flasim me emra me krejt, por megjithatë, por kemi edhe probleme të tjera të cilat përfundojnë tek ju në sallë operacioni. Si e sqaroni gjithë? Gjithsesi ne duke këtu kemi edhe me ndihmën e laboratorisë tonë, laboratorit mikrobiologjik, kemi edhe kabinetin për ultrasonografi, për ultra-z, arrin që në të shumëtën e rasteve bëjmë diagnostifikimin e këtyre rasteve dhe trajtimin e tyre në mënyrë adekuate. Dhe thash, nëse paraqitet nevoja, rastet kur është nevojshme edhe operacioni, i trajtojmë edhe në mënyrë kirurgjike. Qëfar loj operacionës, qëfar konkretisht bëni në këto operacione? Po, duke filluar nga ato më të shpeshtat, që në mënyrë endoskopike, thyrjen e gurve, trajtojmë tumore të ndryshme të traktit urinar, të traktit të poshtëm urinar, në fakt, në mënyrë endoskopike, kirurgji e hapur, kemi edhe në të shumë të në raste janë raste elektive, kirurgji elektive. Rallë, më rallë, por ndodhë edhe kemi edhe raste urgjente, në më thëmë, kërë futemi në salë. Po, aty sigurisht kur ka ndo një inflamacion shumë të madhë, sa që edhe dhimbjet zdurohen dhe bënë komplikime më mërmenja. Po, jo veç inflamacion, po ka edhe raste kur ka ndo një dëmtim, lëndim të ndo një organit, traktit urinar, kur ka rotullime të sidomos të testikujve, torzio, testis, ne e themi diagnoza. Po? Ato janë raste urgjente të cilat zgjidhen vetëm në mënyrë kirurgjikale dhe janë raste urgjente, do më thëmë, zgjidhen me operacion. Të kthehemi tek rastet ose problemet shëndetësore në fushën e urologjisë, të cilat nëse i diagnostikojmë me kohë, nëse i trajtojmë me kohë, nuk kemi nevojë të mbrim deri tek një kirurg, ose thënë më saktë, çfarë ju do kishit të ndarë me shikuesit e provitës në aspekt të diagnostikimit të hershëm, që është me të vërtet me rëndësi mjaft, nëse vim herët, shumë më lehtë edhe trajtojmi, jo që e anashkalojmë se rëndësin e kirurgut, po ja që operacioni është operacion. Gjithsesi edhe ne i rekomandojmë vazhdimisht pacientëve tonë që t'i mbajnë ato dhe t'i kryejnë vizitat në mënyrë periodike, vizitat të rregullta, me qëllim të zbulimit të smundjeve në faza më të hershme, dhe atëherë edhe mjekimi është më i lehtë edhe për ta, po gjithashtu edhe për ne. Rekomandoj sidomos burrave në mbi moshën 40 vjeçare të vinë bëjnë vizita të rregullta, të ndjekim rritjen e prostatës sidomos, po edhe smundjet tjera, zbulojmë
sepse kemi raste kur shumë smundje i zbulojmë edhe në mënyrë të rastësishme gjatë vizitave këtu që i bëjmë, zbulojmë në mënyrë të rastësishme smundje nga më të ndryshmet. Duket se është një lidhshmëri mes nefrologjisë dhe urologjisë, në cilat raste? Pa tjetër, po, ne në bashkon, në më thonë, trakti urinar dhe në fakt edhe urogenital tek meshkut, po këtu është dalimi, dhe më thonë, mënyrë nefrologjia i mjekon në rastet përveç mënyrë medikamentoze, edhe mjekojnë edhe me hemodializ, ndërsa urologjia përveç mënyrës medikamentoze, edhe në mënyrë kirurgjikale. Kjo është dallimi ndërmjet urologjisë dhe nefrologjisë. Unë ju zura pa pritma, se di se jeni angazhuar, por do e kombinoj këtë emision, dhe me thëmë bashkë me kolegët e juaj, dhe shpresoj se ndo njerë dhe juve drejt për drejt vetë do ju kemi në emisionin Pro Vita, por tani të rrëmbullaksojmë bisedën me ju në aspekt ose me cak shila për cilat ju mendoni se i vëreni gjatë vizitave apo jo të pacienteve, problemet që më së shpesht i vinë, dhe mendoni se ndoshta duhet i thoni që na ngritni pak vetdijen, qoftë për kontrollimet e hershme, qoftë për trajtimin adekuat e kështu me radhë. Po, unë do të kisha bo apel si ndaj shikuesve, ndaj pacientëve tonë, mos bëjnë vetmjekim gjatë problemeve të ndryshme shëndetësore që i kanë, pa tjetër të drejtohen aty, ose në përmjet mjekve am, nëse kanë nevojë edhe uzim drejt e specialistët e ndryshme si mbas problemeve që i kanë, por jo të vetë mjekohen ose të marin medikamente nga të afërmit e tyre, sepse kjo mund tjetë vetëm e dëmshme dhe nuk ka ndë një... Nuk rekomandohet, ajo është bile edhe repësisht e ndaluar, sepse si që vërejmë këtë kohën e fundit, vjen drejt e paraqitja e llojeve rezistente të bakterive, të cilët edhe më të tjerë dhe e vështirësojnë mjekimin, na i vështirësojnë punën edhe neve si mjek. Kur jemi te komplikimet, çdo ndërhyrje kirurgjike, sa do të qoftë ajo e lehtë, mund të ketë edhe komplikime. Keni komplikime ose cilat janë ato komplikime më të shpeshta në fushën e urologjisë? Gjatë operacionit ose pas operacionit? Po sigurisht operacionet mund shoqërohen edhe me komplikime, ashtu siç janë në gjithë botën edhe tani. Komplikimet mund të jenë të shpejta dhe në fazë më të vonshme. Komplikimet e hershme mund janë zakonisht gjakderdhje, mund të jenë humbje e gjakut. Ndërsa nga komplikimet e vonshme mund të jenë probleme të ndryshme, për infeksionet e plagës, mund të jenë fistulat e ndryshme, recidivi i procesit, mund të jenë nga më të ndryshme, dhe më të në komplikimet. Kirurgu, urolog është kirurg, ku do qoftë që punon? Ju jenë punonin në këtë spital, por eventualisht ka raste kur për shembull i trajtoni në klinikën universitare dhe pse? Gjithsesi ka edhe raste kur sëmundjet e rastet për nga pesha e te kalon kapacitetin tonë, do më thonë mundësit tona që i kemi këtu, qoftë ato me aparaturë ose nga pregatitja jonë, kështu që nivej për mjekim më të tjeshmë, ka raste kur i dërgojmë edhe në nivelin terciar, atje në klinikën e Shkupit, si mbas nevojës edhe i dërgojmë atje për mjekim për më të tjeshmë. Doktor Polisi, faleminderit që ndatë ko, ishte knatësi që njoftojmë dhe shpresoj se do vazhdojmë me bashkëpunime dhe shumë më shpesh do shta do takuemi dhe do marim këshidat e informacionet edhe nga ju si urologi i Strukës. Ishte knatësi, faleminderit. Besoj se patët çfarë të dëgjoni edhe në këtë emision të realizuar në Strukë, më saktë ky emision u realizua në hapësirat e Spitalit të Nefrologjisë në Strukë. Unë ju falenderoj që ishit me ne dhe gjithsesi shihemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëjtje.